interpretime të ndryshme për punën e Kurtit dhe qeverisë. E nxiti këtë debat zoti Kastrati, i cili është goxha nxitës në debatin. Mos po kualifikosh zonë se jo, debat e kam fjalë. Kushtim ditë feste. Jo nxitës për bërë diçka tjetër. Po. Zyrtari është dita e memoriale e shqiptarëve, edhe unë s'kum dasht me umarë me kur gjo sot. Për pos me festu. Për pos me festu. Edhe me pinga një gotë verë. Eventualisht edhe me qit flamuën shqiptarë mi kun për shpis. Ato e kështë bëve, po? Edhe e kështë nxerë një fotografi Facebook. Nuk kum dasht as me umarë ma atë pjesën bizarre që ka ndodhë djenë Tiranë, që është skandaloze, është jashtë do dhe që më thonë trendi demokratik që edhe që po zhvillohet do të jashtë do të rindi ku na synojmë me shku edhe që ka synojmë me bon, një nacionalizm përqave, primitiv, do fjalime kreteno idiotike që mundohen me i mashtu shqiptarët që s'kan ekonomi e kan fjalime të mdhaja. Do mundohen me i mojt me fjale, shqiptarët do në punë, do në drejtësi, do në ekonomi, do në viza, do në zhvillim, do në marrëdhënjet mira me botën, do në me qenë bitë të gjitha antifashist. Qush kanë qenë, do më honë, përthuj se honë e donë. Dhe jo me histeri, me thirë, do më honë, me aprishë edhe këtë të festë shqiptarëve. Kjo kritika adresohet Tiranës, apo e adresohet Prishtinës dhe Tiranës? Të dy palë. Që të gjithë që kanë marrë pjesë atje. Dhe ka që në Prishtinë, jo që shqiptarët nuk i lonë me festu fesën e ty në familjare që shtha Adriani, sepse fesët e flamurit 28 nëndore në Kosovë ka qenë fesët kryesisht familjare, sepse është festu ilegalisht. Sepse në kohët të regjimit Jugoslavisë dhe Serbisë, deri vonë, deri në 74-shin të manë, flamurit shqiptarë ka qenë një nalumë. Edhe njerëzit edhe i kanë qunë vdekje për shkak një flamurit. Dhe në këtë situatë, do më hanë, shqiptarët e Kosovës nuk dinë as me respektu shtetin shqiptarën, këtë rast, me dignitet, me festu një qetë pa nacionalizma, pa romantizma, edhe me synu forcimin e shteteve, e jo një bashkim që është ekskluzivisht deklarat politike dhe ekskluzivisht në fjalimet politike, sepse absolutisht në Kosova, në pozicionin ndërkombëtarë ku gjendet sot, praktikisht ju nënshtrohet atyne që quen tri parimet e panegociushme, të cilat e kanë prunë drejt e shteti Kosovës. Dhe ne po e qenojmë edhe këtë shtetë cilin e kanë dërtu me gjaku në sakrificën e shumë brezave. Në onën tjetër saj për këtë qeverisjes, do të thëtë, unë kisha pas qef që, sepse jam qytetari i Kosovës, nuk u mik asë një ditë, për pas në luftë, kër në ka marë Serbia penë gjithë luftës, nuk e këmë shua asë një ditë këtë venë, asë një herë. Dhe këmë pasë qef me jetu edhe me vdekë këtu qytetar i ndershëm, i mirë, edhe i mirëqenë i kësaj republike. Por, praktikisht, ekonominja është, vitin e kalumë është e vërteta, jo që e tha krenari, ka qenë rritja ekonomike impresive, përshka këdhe të daljes ndër të partë për pandemis. Jo në kuptimin që impor është thjeshtë, është hapë vendi. Rritja smime. Gjë që nga ka kushtu me vdekjet shumë njerëzve, por problemi që ndonë që ne, si Kosovë, në rafshin e krizët globale, nuk kemi të mvarën për i gazit të rësë që me përjetu qaq njërë të vdekshme krizën globale. Sepse krizë është e pavërtet që ka në Gjermani, që është përmënohen me paracit, e pavërtet që ka në Zvicër, e pavërtet që ka në Itali, e pavërtet që ka në Austri, e pavërtet madje që ka krizë në Serbi, e pavërtet madje që ka krizë në Shqipni. Asë nuk ka krizë energetike, asë nuk ka krizë qmimeve. Inflacioni, si pas bankës botënore në Prishtinë, sot, në Kosovë është 22%, në Shqipëni nuk e mërinë atë 12%. Fali, këto e në fakte, nuk po... Që është përtoj e pa vërtet? Një, të si me thonë që kjo orë krenarë është e bardhë, e pa vërtetë që është e zezë, që a me thonë në tashë? Ka është ka fletë? A me thonë, hajde, pelojnë a kretë, që a ka fletë? Që është e pa vërtetë? Kosovë e ka inflacionin matë modhin në Balkan, krenarë. Jo, që the e pa vërtetë ka krizë në Gjermaninë, që the... Hiç koki, absolutisht koki, ku farë në krizë? Që apon që anë në kuptat e me krizë? Jënë pregatit, nëse Rusia i nolë Gazpromi rubinetat, dimnit, jënë pregatit do ma onë me pos nuk
koha. Jo, e kanë aktivizuar atë qymyrin. Jo, krizë të furnizimit me gaz, ata gjejnë gaz, kanë arrit, rezervat i kanë shtu. Por rritja çmime më mëron krizë. Në Gjermani, Zvicër nuk hetohet. Hiç absolutisht. Kush ka mashtu, hinde zot. As nuk hetohen rritja çmimeve. Hiç. Po mos dalë me shumë të kjo si analizë ekonomike. Marrëdhënia e Shtetit Bashkuar të Amerikës, dialogu, gjithashtu probleme të rënda. Ndërkohë që rritja e pagës qytetarëve dinjitet shumë shqiptarët kosovarës dhe qytetarëve të tjerë, prej 2012-ës, zotë i thaë që ka qenë kryeministër, ku i ka rritë pagat me 20%, kur ma nuk është rritë? Absolutisht. Dhe, u kanë këju një parim, sa është rritja ekonomike, s'po ku qaqë automatikisht me rritë pagat. Vjetë u kanë rritja ekonomike 12%, ndërka që paga nuk ka levizë asë për një cent. Prandaj, do më honda... Tash edhe nëse rritet, është sa për me mbulu inflacionin. Beshin ka cionin, se rritet pokës prap zot këtë. Ndërka që, politikisht, do më honda, ne e kemi pas një krizë të madhe. E kemi pas një krizë të madhe, për cilën, kolegë dashtën, duni me i po këritë relacionin e që ka ndodhë, Albin Kulti ka honda, s'kisha pas ditu në kur gjë. Për? Për krizën veri. Qështu ka thonë? A krizën veri? Tages gazetës Allgemeine Zeitung, ka po? Cila, se Tages Einzeiger është e Zvicrës dhe Frankfurter Allgemeine Zeitung është atje. Allgemeine, është. I thotë që ambasada, që ka po me keshë me kërna? Po kështë që me bu? Po që është për me keshë? A ke lezu i të vizë në Albinit? Po e kom lezu. A ka thonë që s'kisha ditë ku gjo? Nuk ka thonë, parë s'kisha ditë ku gjo. E që ka thonë këna, hajde që unë e përnonë la dhuje ti. Ka thonë ambasadori, kishë pas informata ma shumë sonë. A po është zotin? Po dhe. Ndërka që... A përshë që i pasat në gjithë? Ndërka që ku i thotë gazetori Gjerman, e pse nuk i ndëgjove Amerikanta, ati një që ka thotë? Su besova. Qysh për të? Pse nuk e përfile kërkesën Amerikane për me shty problemin e togave, din që ka thotë, s'kam besu. Pik. Një njeri cili nuk i beson Amerikës, që e ka bolqit vend, sepse asë avdionë, asune, si do mos jo, se ju këmë qenë kam përqendrimit, dhe asë jo, në jo s'pakun që të studio e jo të full shqip. Dhe thotë, nuk kam besu. Ndërka që Amerika e nëzori për i lëqi ku ishte fut vetë vetiju me të dy kamët. Në zalë gjallë, në lëqë. Dhe tash, ka një shtensionim, ka hapsin me mlilë men, ka hapsin me u bo, do më honë, falni, më ikë pak ideologjive të majta, sepse i po mërë pjetë të tha që shumë përshkonë. Përshkonë në partit komuniste të Evropës, herë në Greqi, herë në Spanjë, por jo... Jo komuniste, socialiste. Socialiste dhe thash, nuk thash komuniste. Komuniste tha, po mirë nuk ka një dalim. Thash me bo, me marë holle holle, e majtë Europione, o socialdemokrate, partit komunisme të konvertume në socialdemokrate. Nuk ka një. 4 vizita për 365 ditë. Ndërka që nuk po hi shumë ideja jo, në si qytetarët Kosovës ka qenë që me të vërtet vetë vendosja dhe Albin Kurti e kontrollojnë, s'paku e frenojnë korupcionin. Ka pas vitin e parë qeverisë një frenim, ka fillu ato të ndejrat një burimore, kanë fillu do nepotizma, po me gjithat, korupcion masiv qësh ka pas në Kosovë nuk ka. Kjo fakt mirë po, është edhe një fakt tjetër. 700 dhe 800 milion bugjetit Kosovës janë bloku në kohë që ti inflacioni për 22% bankën qëndërore. Ato në substancë, humbin për dit ka 22% zoti shala. Që atyre pare që i kry ma në bankë dhe nuk japë me u zhvillu biznesi i mesëm, biznesi i vogël, por edhe nuk ka asë një projekt madhërë. Kom të rrëdhonë, visë mënyra tjera. Sko atë një projekt i ma në Kosovë, të u zhvillu, asë një sërë, së thuma një. Jo, është të i dhonë mënyra tjera. Është të i dhonë ndimë sociale e cila në gjdo demokracit botës vlerësohet si blemje e votës për i fukarove. Oke, Gashi kërkoj fjallën? Po... Nuk e di e pa dhe replik me Matoshin, apo
E vazhdojmë kuadër të temës kryesore. Do që e vazhdojmë kuadër temës kryesore. Ka polemizon, veç mund me shtuam të vërtetën. Po jo asaj, jo asaj. Ka drejt ta dhënë opinionin e tij. Do thotë nuk e kam atë arsim me shtrëmu vërtetën sa. Ju jeni nisan që kum shjel faktin. Hajde thuje. Jo, po dhe besoj që me situatën e fundit krijuar pas problemit.